Marrë nga zemre, po. Edhe nuk e din shumë gjana tjera. Po, bra. 500 kilokalori i harxhon procesi i gjithdhanjes brenda ditës. A çka do me thonë ajo? S'dush me nejtë unë për me u dok fit. Po, bravo. E, sa mirë që e përmene këta. Gjithdhanja është perfekte për mbrojtjen nga shtatzania tjetër. Një. Shtatzani e hershme, se s'është e padëshirueshme, po e hershme. Humbja e peshës. Të nana. Naturale, të nana. Të nana, ta Po si jo, edhe shumë gjana tjetra. Kontrakimi i mitrës. Mitra, organet gjenitale të nanës, janë veç pa ndryshe. Të gjitha këto, e mos ta quj atë ma të rëndësishme, se të gjitha janë të rëndësishme, lidhja emocionale e foshnjës edhe nanës. Një lidhje që E papërshkrueshme. Papërshkrueshme, e cila mundet me u dopsu, e që s'do duhej mu dopsu, se e ke majt 9 muj ma shumë se sa baba. 9 muj, s'është pak. Edhe përmes procesit gjithdhënies, foshnja e mëson aromën e nanës, shikimin e nanës, frymarrjen e nanës, rrahjen e zemrës, ritmin e saj. Dhe me thonë, se di, është magjike.